Ameti, si e shëhë situatën e fundit, bashkë me thivjet në dërgëmtare, kërshi institucionëve. Përse që du të me pas një ndarje në të thilit në nërkomtare me qka pëndodhë në veri. Përshka se kemi dy loj kurta, dy loj kreministra në, në, këtë, në këtë ndërmarje. Problemi me bashkësin nërkomtare, i Albin Kurtit ka të bëjmë me marveshën përfundimtare. fundimtare. Unë nuk mendoj dhe, dhe fatkecisht po vërtetohet ajo që e kam parashiku në gjithdo studio prej kur bëjnë e analiza që Zoti Kurti është i gatshëm të pranoj marveshje përfundimtare me Serbin në cilën do të kryohej e qëfar do mekanizmi që do të përgjante asociacionit edhe besoj që postimi më brëmë i vizës vetë vendosje, ku të tre, regonë sekuencat e kurtit para protestës në cilën janë vrarë Arven Gjeladini dhe Mon Balaj duke folur kunder asociacionit, e rritë dërshman atër që Kurti nuk ka levizur nga këtë qëndrim. Edhe, dhe, thënë këtë, e, e, i gjithë presionit të arshë ndërkomtar e dhe për me komunitetin e, ndërkomtar ka qene pritshme për gjithë neve që e kemi njohur Kurti nga këtë këndë dhe kemi qenë të bindu në që Albini nuk bënë kompromis me zajednicën. Pa avarësish që a jemi pajtuar ne apo jo, sa duhet bërë kompromis apo jo, sa është mirë për Kosovën që të bëhet këj kompromis apo jo. Unë ndaj mendimin ndimin që plani Franko-Gjerman është i mirë, edhe unë mendoj që uh, do të duhet që të pranojë një hape më përpara pre hanës e Kosovës. Pra, uh, kër e them, qëndrimin e kurtit nuk uh, them që unë pajtohëm me ngurëtësin e ti, por unë e një atë shumë, dhe besoj atë shumë në e, analizën time për të, sa Albini nuk bëndë atë marveshje. Dhe këtë duhet ta adinë gjithë mar, e, diplomatën nërkomtarë. Se sa do jetë kjo, e mirë ose e dëmshme për Kosovën, do ta dëshmoj koha. Unë mendoj që është e dëmshme. Unë mendoj që do tjetë e dëmshme, sepse e kam bështetë në analizët që ne sa në fakt kemi refuzuar marveshje përfundimtare, jemi vonuar me marveshje përfundimtare, dhe sot pozicioni Kosovës në raport në mundësim për të antarësuar në OKB, ose në mekanizma tjerë në tërkomtarë, shumë fragjeli dhe shumë i dobet se sa që ishte në vitin tazëm 2010. Uhum. Pra, 10 vjetë më rapa, ne e kemi, sot flasim për shnjohje, nuk flasim për njohje të reja, që i bje pra që ka një gabim që ka ndodhur dhe jemi duke e, devalvuar pozicionin dhe mundësin dhe potencialin tonë për e, ta përfunduar njëre për gjithmonë që është jenë me Sërbi. Kjo është saj përket që është të së marveshë, saj përket qasës në raport me verjunë, ka pasur disa veprime fantastike që që kurti në raport me veriun. Për shemë? E para, arestimi i kriptovalutave, i njerëzët e kriptovalutave,